Në zgjedhje që u zhvilluan në veri të Kosovës, fituan dy parti shqiptare, Lëvizja Vetëvendosje dhe Partia Demokratike e Kosovës. Procesi zgjedhor u zhvillua pa incidente, por pjesëmarrja e votuesve ishte tepër e ulët. Populata serbe zgjodhi të bojkotonte këtë proces. Ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës nëpërmjet një deklarate u shpreh se këto zgjedhje ishin në përputhje me kërkesat kushtetuese dhe ligjore të Kosovës, ndërsa shprehu keqardhjen që jo të gjithë partitë politike e shfrytëzuan të drejtën e tyre demokratike për të marrë pjesë në këtë proces. Për të kuptuar më shumë, do të lidhemi nëpërmjet Skype-it nga Prishtina me profesor Arben Fetoshin. Profesor, përshëndetje, faleminderit që pranuat ftesën. Përshëndetje dhe juve dhe gjithë shqiptarëve të Shqipërisë. Si e lexuat pikërisht zhvillimin e zgjedhjeve në veri të Kosovës, shumë punë, shumë polemika, por pak zgjedhës. A ishte kjo një provë force për zhvilluar zgjedhjet si e drejtë kushtetuese e Kosovës? Kosova ndajti një proces që do të ketë natyrisht aspekte më të rëndësishme dhe qetësi dhe stimulim. Ne mbarëmë të zgjedhjet të komunitetit regjionale, por për shkencë është shkruar zgjedhje e cila konsistonte në integrimin e institucioneve të Kosovës të asaj pjese të vendit dhe përpasoi pra duke pas parasysh përqindjen tepër të ulët të pjesëmarrjes së qytetarëve serb në zgjedhje, këto zgjedhje do të kontestohen nga aspekti i legitimitetit të tyre dhe prandaj mund të konstatoj që nuk kemi të bëjmë me zgjidhje. Pra kemi pas zgjidhje të cilat kanë shku pa incidente, pa probleme në 4 komunat periore qatë ditës së djeshme, por kjo nuk ka ofruar zgjidhje përsa i takon në periut dhe prandaj besoj që çështja do të adresohet dhe do tjetë pjesë e diskutimeve të mëtejshme në kuadër të procesit të Bruxellit gjatë asaj që unë besoj që do tjetë një dinamike re e implementimit të marrëveshjes orit të 18 mars. Dakord, i shohim hap pas hapi, pra ju po thoni se numri votave për legitimitetin e kryetarëve të rinjtë zgjedhur në krye të komunave është i diskutueshëm? Është i diskutueshëm sepse është përqindje jashtëzakonisht e ulët dhe e cila parimisht nuk e reflekton vullnetin politik të qytetarëve për drejtuesit e rritë komunave në pjesë. Për ndryshe, legislacioni i Kosovës dhe në pikpamje legale, dita e zgjedhjeve është një ditë suksesshme e mbajtjes e një procesi zgjedhor ku qytetarët kanë pas të drejt të shprejnë vullnetin e tyre politik për të zgjedhur përfaqësuesit në pozicionet drejtuese të komunave respektive. Mirë po, natyrisht, si që kemi parë edhe nga reagimet të ndërkombëtare, unë besoj që nuk bëhet fjalë për një zgjidhje e cila do të ishte e qëndrueshme dhe do të ndikonte në integrimin e komunitetit serb në institucionet e shtetit të Kosovës. Po dakord, gjithsesi kjo nuk është një situatë e cila nuk mund të ishte parashikuar, pasi besoj dihet fakti se serbët do ta bojkotonin këtë proces, pasi forca tyre politike që i përfaqëson ata nuk mori pjesë në këtë garë. Atëherë, cila është arsyeja pse do duhej këmbgulur për të zhvilluar këtë zgjedhje në këtë moment? Dhe me qënëse u zhvillua si proces, a ka fituar Kosova? Nuk besoj që ka fituar Kosova, sepse ju e tini që nuk bëhet fjalë për një fitore demokracie në qoftë se në zgjedhjet që mbahen në një vend të caktuar, qytetarët nuk marrin pjesë që të shprehin vullnetin e tyre politik. Pra ne e kemi, me këtë duhet të them që konteksti që paraqet pjesa e veriut ka qenë në një farë mënyre detaja kryesore politike e Serbisë në raport me Kosovën, për shkak se unë kam thënë disa herë që Serbia nuk lufton për Kosovën si të tërë, por lufton për serbizimin e veriut të Kosovës, e në këtë kuptim kam dronë që të gjithë veprimet e Serbisë atje nëpërmjet bandave kriminale, duke i shantazhuar dhe duke u bërë presion qytetarëve, konsistojnë në përgatitjen e kushteve që ajo të imponoj një zgjidhje më të favorshme e cila shkon ka një autonomi teritoriale për pjesën veriore të vendit. Pra kjo besoj që do tjetë sfida kryesore për qeverinë e Kosovës në kuadër të zbatimit të marrëveshjes së orit pra gjatë procesit të ardhshëm të Bruxellit.
Reagimi pas zgjedhjeve i kryeministres Brnabić ishte i fort kur tha zgjedhje në kontenier dhe me forcat armatosura. Kjo është norma e re demokratike. Këtë lloj zgjedhjesh do të cilësohen si normale nga hipokritët që mbështetën këtë lloj republike. Ju drejtohet ndërkombëtarve apo jo? Ju drejtohet ndërkombëtarve dhe është tendenca e tyre për të krijuar një narracion i cili e paraqet këtë fotografi të rrejshme për shtetin e Kosovës. Prandaj thash që qeveria jonë duhet të jetë shumë e kujdesshme dhe qeveria jonë duhet të përpiqet të arrisë presionin e saj në kuadër të procesit të Brukselit për të demaskuar qasjen e Serbisë e cila nëpërmjet bandave kriminale në veri ka krijuar atmosferë friksimi dhe presioni mbi qytetarët serb që ata të mos i përgjigjen procesit zgjedhor gjatë ditës së djeshme. Dhe natyrisht që mbajtja e zgjedhjeve në një farë mënyrë rikonfirmon faktin që është bëhet fjalë për një të drejtë sovrane të Republikës Kosovës me organizimin e zgjedhjeve për kryetarët e komunave dhe në dy komuna për asamblet komunale. Mirë po, në anën tjetër ne duhet të jemi shumë të vëmendshëm që të mos lejojmë që Serbia të fitoj me narracionin e saj për të paraqitur Kosovën si një shtet në të cilin imponohet vullneti në mënyrë administrative dhe nuk krijohen kushte për të realizuar të drejtat e shprehjes së lirë vullnetit politik nga qytetarët serb. Kjo nuk ka ndodhur në të kaluarën dhe kjo nuk ndodh as sot, mirë po Serbia përpiqet që nëpërmjet këtij narracioni të përfitoj sa i përket kushteve për të imponuar një zgjidhje e cila qëmë ka një autonomi teritoriale në veri të Kosovës. E qartë. Me këtë të them që Serbia kam përshtypjen që nuk është edhe më tutje interesuar për asociacionin e komunave me shumicë serbe si zgjidhje në kuadër të randit kushtetus të Republikës e Kosovës, por dëshiron që të krijoj para kushte në teren qeveriu i Kosovës të përfitoj kompetenca ekzekutive me të cilat do t'i garantoj një autonomi teritoriale ose sa më pak prani e shtetit të Kosovës në pjesë. Dhe në këtë kontekst është e rëndësishëm edhe perceptimi i ndërkombëtarve, sa gjasa ka që me organizimin e këtyre zgjedhjeve qeveria e Kosovës të shihet nga sytë e botës si autoritare që e përjashton komunitetin serb nga përfaqësimi. Sfida e ardhshme besoj që lidhet pikërisht me këtë pyetje. Pra, qeveria jonë unë do të doja që të mos insistonte në të drejtën e saj për të implementuar rezultatin e zgjedhjeve të djeshme. Natyrisht, tani jemi në një proces i cili nënkupton që legalisht Kosova do të vazhdoj me procesin që ka rezultuar dje në katër komunat veriore, mirë po besoj që krahas kësaj, qeveria jonë duhet të trajtoj me shumë kujdes në kuadër procesin Brukselit, këtë të drejt kushtetuese që ka pas sa i përket mbajtjes së zgjedhjeve në veri, me partnerët ndërkombëtar dhe në veçantë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në mënyrë që të mos kemi një, si me thonë, pamje të tillë nga perspektiva e bashkësisë ndërkombëtare për shtetin e Kosovës. Për ta shmangur këtë, unë besoj që adresimet e ardhshme në takimin e ardhshëm të 2 majit mes Zotit Kurti dhe Vučićit në Bruxelles, përveç tjerash, do të ngritet shqetësimi edhe sa i përket ditës së djeshme të zgjedhjeve në Kosovë, sepse Vučić do të përpiqet që ta portretoj Kosovën si një shtet i dhunshëm, autoritar, që nuk e merë parasysh vullnetin e lirë të qytetarëve të vetë. Të gjitha aktorët, përfshirë dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe vetë qeverinë e Serbisë, e lanë të lirë qeverinë e Kosovës të ushtronte autoritetin e saj. A është ky një akt politik që e fut qeverinë e Kosovës në borxh ta nënshkruaj më 2 maj për ngritjen e asociacionit dhe të merret vesh me Vučićin pas kësaj se kur do të bëhen zgjedhjet reale në veri të Kosovës dhe kur do të kthehen serbët në institucione? Kosova duhet të përpiqet maksimalisht që të përfitojmë nga zhvillimet që lidhen me implementimin e marrëveshjes së Ohrit, e kjo do të thotë që Kosova duhet të insistojë me çdo kusht në mbylljen e institucioneve paralele, zyrave paralele dhe përpjekjeve që Serbia të jetë pranishme në zonën veriore të vendit tonë. Në këtë kuadër unë besoj që në agjend tashmë është përfshirë
drafti i parë i statutit për asociacionin e komunave me shumicë serbe, i cili padyshim që do të jetë sfidë serioze për qeverinë Kurti, për shkak se unë jam i bindur që komiteti i draftimit të statutit do të propozojë një statut i cili përmban edhe kompetenca ekzekutive për asociacionin si një zgjidhje në kuadrë të ati mekanizmet që Kosova ka marrë për si për të siguroi për vetë menaxhimin e komunitetit serbë në Kosovë. Mirë po, në anën tjetër, unë besoj që qeveria duhet të jetë gatshme që të ofrojë zgjidhjet më të mira në harmoni me rendin tonë kushtetues, në mënyrë që bashkësia ndërkombëtare të mirë kuptojë pozicionin e Kosovës sa i përket të drejtës vetë sovrane në të gjithë territorin e saj, pra duke pas parasysh në qoftë se i referohemi pikave të marrëveshjes së orit obligimin e Serbisë për të respektuar integritetin territorial të Kosovës, e në këtë bazë besoj që asociacioni do të ishte zgjidhje të cilën qeveria jonë duhet ta adresoj në mënyrë të kujdesshme, me qëllim që asociacioni të themelohet, mirëpo të mos mundet Serbia në të ardhmen ta keq përdorë atë për qëllime territoriale ndaj Kosovës. Dhe besoj që këto ditë asociacioni do të jetë fokusi kryesor. Çfarë do të propozojë Kurti për të implementuar në takimin e 2 majit, cilat do të jenë vijat e kuqe të Kosovës në raport me Serbinë? Është e qartë situata? Ka informacion apo është bërë pjesë e debatit kjo çështje? Edhe nuk kemi arritur aty, unë jam i bindur që asociacioni do të jetë tema kryesore ditëve të ardhshme për shkak të insistimit, pra ju e dini që edhe lista serbe bojkotimin e zgjedhjeve në veri ka bërë me këtë pretekst që ta kushtëzojë Kosovën formimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe. Në anën tjetër nuk e di se cili do të jetë pozicioni i Albin Kurtit, por e di që vijat e kuqe në Kosovë janë përmendur prej muajsh dhe jam i bindur që qeveria jonë do të këmbë ngul në pozicionin e vetë që të mos e cenoj randin kushtetues Kosovës. Kjo do të thotë që drafti i statutit të asociacionit komunave me shumicë serbe nuk guxon që të krijojë një nivel të tretë të pushtetit në Kosovë dhe nuk guxon që të krijojë parime ose instrumente juridike të cilat do të mund të keqë përdornin serbët për interes të Serbisë brenda territorit të Kosovës. Në anën tjetër, po besoj që qeveria duhet në koordinim të plot me Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimin Evropian të ofroj për serbët edhe në përputhje me obligimin që kemi marrë përmes marrëveshjes së orit, të ofroj një mekanizëm i cili akomodon shqetësimet dhe brengat e qytetarëve të komunitetit serb në Kosovë, por pa e cenuar rendin kushtetues dhe integritetin territorial të vendit. Në Strasburg është në agjendë sot vendimi për aplikimin e Kosovës në Këshillin e Europës. Çfarë pritet? A do të jetë tregues ky vendim që do të merret? Edhe mirë kuptimi i bashkësisë ndërkombëtare se i përket mbajtjes së zgjedhjeve, duke e ditur që nuk kishte klim të mirë për mbajtjen e zgjedhjeve në veri të Kosovës dhe hapat të tjerë që lidhen me vendimin final të Bashkimit Evropian për liberalizimin e vizave, jam e prirur të shikoj si reflektim dhe zbatim i ose fillim i zbatimit të marrëveshjes së orit, e në këtë kuadër besoj që Këshilli i Komitetit Ministrave i Këshillit Evropës do të rekomandojë antarësimin e Kosovës në këtë organizatë të rëndësishme të drejtave të njeriut dhe sundimit ligjit në Evropë. Dhe natyrisht kjo do të ishte jashtëzakonisht e rëndësishme për Kosovën në zhbllokimin e saj sa i përket subjektivitetit ndërkombëtar dhe do të ishte pa diskutim shumë e rëndësishme edhe sa i përket mundësive shtesë që u jepen qytetarëve të Kosovës në adresimin e padrejësive eventuale që ata mendojnë që u janë bërë nëpërmjet gjykatës së të drejtave të njerëzit në Strasburg. Mirë po, nuk pres që kjo çështje të përmbledhet shumë shpejt për shkak të disa problemeve që jam i bindur, ta zëm, një prej temave të përmendura në këtë kuadër është mos zbatimi i vendimit të gjykatës kushtetuese sa i përket manastirit të Beçanit brenda Kosovës dhe ka mundësi që natyrisht në procesin e antarësimit plot të Kosovës të ketë edhe pengesa të kësaj natyre, sidoqoftë përfshirja në agjendën e Komitetit të Ministrave mendoj që është hap i rëndësishëm, i cili reflekton një disponim ose një qëndrim të ri të faktorëve ndërkombëtar për të
për të zhbllokuar Kosovën në pikpamjet subjektivitetit ndërkombëtar, e që mendojnë që brenda muajsh do të kemi edhe përmbyllje të suksesshme të këtij procesi për antarësimin e plotë të Kosovës në Këshillin e Evropës. Profesor Arben Fetoshi, faleminderit që ndat me ne këtë analizë. Faleminderit dhe për kohën tuaj. Faleminderit juve, gjithë mirë.